për mu ka fort për këto, për këto imama të umetit që kanë qenë të parët tanë të mirë selefë sali ti duhesh me njoft nga pak të njerëzi e jo të verit dikush paset në thote për ne imam për këtyre imamave e ne mosjadina as emnin si e ka mosjadina as mbi emnin si e ka mosjadina as emnin e Buharijes kush është mosjadina as emnin e Ebu Hanifës kush është e kështu më radhë se shpesh herë na vetë Ebu Hanifën nuk e njoft Unë e shpesh herë ka ndodhë në gjëmatin të, i vesmi disa gjëmatli, a ki dëgjuhu ti për imam e Buanifën, si shkom dëgjuhu të, unë e njofë e Buanifën. Po, që që ka pas e imë, thëtë, Hanife. Po, ku që konë ki, ko një gruje shumë e mirë. Që ashtu më ka ndodhë njëre me një gjëmatli për gjëmatit. O, ko një gruje shumë e mirë. Me ndonë se Ebu Hanife është gruje. A Ebu Hanife është kunja, është Lagapi, është do me thonë pseudonimi i këti djetari. Sikur se Buharia, nuk e ka emrin Buhari. Sikur se Muslimi, se ka emrin Muslim. Sikur se Shafia, nuk e ka emrin Shafi. Sikur se Malikus, është Malik, por është Enes, Ibn Malik. është Muhammed Ibn Idris, Imam Shafia, Muhammed e ka pas emrin. Po mirë, Shpesh herë të na pretendojnë dhe thonë se ne jena me imam Azamin. Po imam Azam e ka pasemi. Po kretë janë konë imam Azam. Imam Ule Adam, dhe më thonë imam i math. Por imam e ka pasemi dhe konë i math dhe kanë thirë me pësotim në Ebu Hanife. Por imni ti e konë në Oman. E ka pasemi në Oman. Ibn Thebit, El Kufi, El Bagdadi, El Iraki. O konë në Omani, më në gjuën tonë, i biri i Sabitit, prej Kufës, prej Bagdadit, prej Irakit. U kalen vitin 80 dhe ka vdek vitin 150 të hijretit, para 1300 e kusur viteve. Se njofë mi këtë imam, a kur na dojna me folë, thët nejna që këshu e nejna ashtu, ti e lërë për këti imamin 1300 vjetë. Se me bovaki me ardha i sot, ti e do me thonën, se di se që shkishe kaluti me ta, sepse aj si e ka njofë dinin, dhe që shkishe njofë mi ne sot fejen, jemi shumë larkë, por atë nëse dojmë na me qenë grupi shpëtum, duhet të kapëmi fort për këto imamat të mdhej, e inshallah Allahun dhe gjelal të na e ban të mundur që na ta kuptem të vërtetën dhe ta kuptem atë rrugë të cilën e kanë kuptu të parët tonë të mirë.